Kosova dhe Serbia shkëmbyen sot zyrtarët e tyre ndërlidhës, të cilët do të veprojnë në kuadër të zyrave të Bashkimit Evropian në Prishtinë dhe në Beograd. Të dy zyrtarët thanë se detyra e tyre është lehtësimi i komunikimit dhe normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet të dy vendeve. Shkëmbimi i tyre ishte pjesë e marrëveshjeve të arritura në bisedimet ndërmjet kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë, Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić, të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, të cilët pritet që të takohen sërish më datën 20 të këtij muaji për t'i dhënë shtytje zbatimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonard Shehu. Në Prishtinë dhe në Beograd sot filluan punën zyrtarët e parë ndërlidhës ndërmjet të dyja vendeve. Ambasadori Lulzim Peci, që drejtash ishte shef i misionit diplomatik të Kosovës në Suedi, bëhet zyrtari pari Kosovës që fillon punën në Beograd, ndërsa në Prishtinë Serbinë përfaqëson Dejan Pavićević, që drejtash udhëheqte bisedime teknike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Të dy zyrtare do të veprojnë në kuadër të zyrave të Bashkimit Evropian në Prishtinë dhe Beograd. I dërguari i Kosovës në zyrën ndërlidhëse në Beograd, Lulzim Peci, tha sot se kjo është një ditë e rëndësishme për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Ja oçekujem otvorene i dobru saradnju. Unë pres bashkëpunim të hapur dhe të mirë nga institucionet e shtetit sërb dhe unë jam këto që të jap kontributin për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve tona, tha zoti Peci. Ndërsa zyrtari sërb Dejan Pavićević me të mbëritër në zyrën e ti në Prishtin, tha se detyra ti do të jetë lehtësimi komunikimin ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Mi qëmë biti tu da olakshëmë komunikaciju. Ne do të jemi këtu për të lehtësuar komunikimin që të lehtësojnë zbatimin e të gjitha atyre marrëveshjeve që janë arritur në Bruxelles dhe gjithashtu të ndihmojmë në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë e Kosovës, tha ai. Zoti Pavićević tha se çështja e normalizimit të marrëdhënieve të plota është diçka që ende nuk është qartësuar. Certainly we cannot talk about the full normalization between two countries. Sigurisht që nuk mund të flasim për normalizimin e marrëdhënieve të plota ndërmjet dy shteteve, por ndoshta ndërmjet dy kombeve. Ne duhet të kemi normalizim ndërmjet popullit serb dhe popullit shqiptar. Ne kemi dallimet tona, ne kemi problemet tona, por si njerëz ne duhet të komunikojmë, tha zoti Pavićević, duke shtuar se Serbia me këtë hap nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës, sepse ai këtu nuk është si ambasador, por si zyrtar ndërlidhës. Më herët gjatë ditës, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha se shkëmbimi i zyrtarëve paraqet një hap të njohjes ndërsjellë ndërmjet të dyja vendeve. Ky është komunikimi i parë reciprok i nivelit të tillë diplomatik mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Është fuqizimi njohjes së realitetit të Kosovës nga ana e Serbisë, por edhe reciprokisht nga ana e Kosovës në raport me Serbinë si dy shtete sovrane. Prandaj të dy zyrtarëve që fillojnë sot punën, juroj suksese dhe qeveria Kosovës premton bashkëpunimin. Të dy zyrtarët do të jenë të ngarkuar me lehtësimin e komunikimeve ndërmjet të dyja vendeve në funksion të zbatimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Gati dy muaj më parë, kryeministrat e Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi i Ivica Dačić u pajtuan me një marrëveshje, ndërsa më 22 maj hartuan edhe një plan të zbatimit të saj i cili nuk ka filluar ende. Gjatë kësa jave, ata pritet të takohen sërish në Bruxelles për të diskutuar rrugët e zbatimit të saj. Marrëveshja u siguron serbëve në veriun e Kosovës një shkallë të lartë autonomisë, veçanërisht në fushën e policisë dhe gjyqësisë. Fillimi i zbatimit të saj në teren është kusht për përparimin e të dyja paleve në proceset e integrimeve evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.